Mirë mbrëma. Për çdo kënd tashmë është e qartë, si loti, me listat e veteranëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës janë bërë keqpërdorime të mëdha. Sipas gjitha gjasave, përmes tyre shumë njerëz janë pasuruar, e po ashtu, përmes këtyre listave janë rehabilituar edhe shumë figura dhe shumë familje me të kaluar jo dhe aq të lavdishme. Ka shumë mundësi se e vërteta për këto lista nuk do të merret vesh kurrë. Por së paku, ata që kanë qenë në luftë dhe ata që e dinë se çka është bërë me këtë proces, duhet të flasin. Duhet të tregojnë se si u manipuluan këto lista dhe kush janë manipulatorët e tyre, me emër e mbi emër. Dhe këtë duhet ta bëjnë për hir të së vërtetës dhe për hir të vetë luftës tonë çlirimtare. Sonte në presin kam të ftuar njërin për këtyre njerëzve që është ndër të rrallët që nuk heziton të tregoj se si u rënua krejt ky proces. Është fjala për Adnan Krasniqin, i njohur me Krasniqi-Cipi, një prej luftëtarëve më të zotë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Dugagjin. Mirëmbrëma, Adnan. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Ose po të referona si Cipi, që është njohin krejt. Si Cipi, okay. Je njëri i parë në fakt që je me kapele këtu në gjithmonë bëhet një përjashtë, kështu që unë e moj kapelen gjithmonë, kështu që faleminderit që bëhet përjashtë. Nuk ndonjëherë pa kapele. Faleminderit. Cip ju njohin shumë në Gjakov, po edhe në Rafsh Dugagjinit, atje ku keni luftu, për mbi një vjet para shumë, që sa ju ka rarë me qenë luftë. 11 muaj e gjysë 12, se dhe më plagos tani, 11 muaj. 11 muaj. Apo na tregon para shumë për njerëz, me qenë se sot për ju drejtohem një audiencë pak ma gjonë, kush është Adnan Krasniqi? Unë jam Adnan Krasniqi-Cipi, i lindur me 28 gusht 1982 në qytetin e Gjakovës, me datën 25 prill të vitit 1998 i bashkohëm ushtrisë çlirimtare të Kosovës i shumë të rritë qytetit Gjakovës. Kemi marrë pjesë në shumë vijat frontit në Rafsh Dugagjinit, si në fshatin Gërgoc, në fshatin Ratish, në fshatin Dashinac, në fshatin Glogjan, ku tam Ratish e Dashinac aty në ka ndodhë që mrena 3-4 mujve sa në kara me qëndru, kena pas nështa gjdo 3-4 ditë front, ose pa undalë hiq. Që kjo është? Me qëfar merrni aktualisht? Aktualisht mirëm në biznes, kam një qenë tregtare në Gjakovë dhe në Prishtinë mirëm në ndërtim. Punoj që 14 vite me ndërtim të madh, falë djalit Agjes që është biznesmen, më ka ndihmu me më kanalizu në biznes edhe një jetë ma përpara, s'pëdi. Po, për shkak se ju i keni bashku luftës fakt moshë shumë të re. Unë në luftë jem shku në moshën 15 vjeç. 15 vjeçar. A ka pas edhe njerëz tjerë që kanë luftuar në moshë tuaj? Po, ka pas. Që shkove në luftë? Pse shkove? Unë në familjen time gjithmonë u konë vllaznit edhe prindët e mi gjithmonë u fol për represionin serb. Kur e dim që para luftës ne na konë shumë pabarabart, i na konë tepër pabarabart me fëmijët serb për shembull. Ata janë konë shumë më të avancuar, ne na konë tepër diskriminuar, edhe një ndër motivet për me shku me luftu ka qenë demonstratat e vitit 1997 studentave, edhe vrasja komandantit Adem Jashari, komandantit legjendar, që për secilin njeri ka qenë e prekshme, edhe vllavi jam i madhe, i bëjke plane për me shku në luft, por unë e kesh ma i zgjutë dhe i ka pa bo plane. Të shkova 3 herë në luft, një herë në parë ku shkova në fshatin Dujak, më kujtohet si sot shkova me 2-3 lagjes teme, bëllu me më thaj një burë me musteqe, më thaj që nëse dënë me najtë këtu vish mund është me najtë me në kullot lopt. Edhe na të rritun, u largun për aty, ta një gjetëm një vit tjetër me shku me autobus, dhe me një van me shku direkt në fshatin Glogjan. Edhe për aty në largun, herën e trajt ku shkova në fshatin Glogjan, ishte komandant Driton Zeneli me komandant Besim Bistrazhinin, na qunë në zyre të legjitimimit aty, ku takum edhe me komandant Daud Haradinaj, që ishte një prej themeluzve të QK-s. Prej aty ju në fakt metët. Prej aty me Dritonin dhe me Besim Bistrazhinin, ata ju pranun. Ma në fund ju pranun. Me në fund, po, mas 3 herë rezistencë që na vonë, po. Ki qenë gjithmonë njëjtën brigadë? Jo, a diqysh, du më ju të regu diçka. Në vitin 1998, në prill, maj, qershor, korrik,
ka qenë, shumë fshatra kanë qenë të mobilizune. Edhe ka pasur që këtë thuja që ndoshta rreth 50 fshatra. Edhe nuk ka pas brigada, ka qenë edhe një katrahur, do më thonë ka pas uniforma gjithkund, s'ka pas uniforma kërkund, edhe armatim ka pas tepër pak, mund kujtohet bëllëm për i Glogjanit në Shikuz në rumë, jemi këthy prap pas disa problemeve teknike të cilat i patëm. Ndodhin ka njëherë në transmitime live, nuk është mirë me në ndodhë, po ja që ndodhin. Jemi bashkë me Adnan Krasniqi-Cipin, me cilin do të diskutojmë për listat e veteranëve të UÇK-s. Po fillimisht bashkë me Cipin ishim duke diskutu për ata se si u bot ju pjesë e luftës së UÇK-s. Tregu që në korek të vitit 98, në fakt ndodh një, si të themi, strukturizim më i mirë i UÇK-s, apo? Jo, për pjesën tonë, se pjesë tjera u zhvilloi luftë, po na në fshatin Xhebel, ku ishim në shkollën e fshatit Xhebel, na e kishim qetësi aty. Do të thonë kishim ushtrime punë fizike, na ushtrojshin me armë, qitje të armëve, kështu ne. Edhe në muajin korrekt mobilizohem me armë, kurse frontin e parë që e kum pas është në muajin shtator, do të thonë me 8 ose 9 shtator, më zbot se sakt tash ka kaluar një kohë gjatë, edhe në fronti i parë ka qenë në fshatin Gërgoc, më kujtohet Valon Gexhen e kum pas një bashkëqytetar të emin afër me, edhe aty ish fronti i parë, edhe unë isha begi i gëzuar që merr dita me luftu, edhe fillun granatimet edhe fillun minahellcat, edhe poshtë që s'është bashkëlet qysh e kishim paramenu unë si i ri të paktën, edhe nëse na shkapshin prej tokës, praga është një armë begi e zërshme mund dëgjue, jo me dëgjujt, edhe aty e di që mas disa minuta u bo një mjegullnaj për i plunit i për i granatinim, edhe aty u plagos Valon Gexha dhe bërtiti i shoku plagosa, vish kur e kum pas syni që i kish dal jashtë, aty e pash që lufta është prej ma. Edhe prej aty tani i na tërheken me që. Përshëndetje shikus. Jemi me Adnan Krasniqi-Cipin, një prej ish luftëtarëve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, ndoshta për ushtarëve më të ri që ka qenë pjesë e ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Kemi pas disa herë probleme, i kërkojmë ndjes në fakt publikut, po edhe Cipit që është me ne, megjithatë këtë intervistë kemi me bo, pavarësisht gjitha problemeve teknike që mundën me qenë. Cip, të kthehemi edhe një herë te ajo se si u bot ju pjesë e ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Thatë që i një bashku si 15 vjeqarë në fakt në luftë, keni bo përpjekje 2 herë, 3 herë që të bojë pjesë. 3 herë më kanë këthy, do më si isha i ri. Kanë këthy për shkak se keni qenë i ri. Po, edhe pse letë njëftimin e fshesha. Ju ka ndodhur shumë djemve të Gjakovës fakt, e njëjta. Po e di ato, po bilum letë njëftimin e fshesha në Qarapa, puna që mësë me kuptu që i kam 15, halas i kisha mush 16 vjeç. Po. E i genje i theshe që i kam 18, që s'kish u shike trupi, konstrukti. Edhe në fund të bot pjesë. Po. U tahut me Dritan Zenelin edhe me Bez Bishtazhinin dhe Daut Haradinaj në Glogjan. Po, Daut Haradinaj në Glogjan, po. Si ju pritën ata, fakt? Në fillim të na kanë pritë si hajgare, shka një ka lypni këtu, shumë të ri, dhe bilëm nofka jeme është për shkak të arokremi Cipi Ripi, që na konë shumë të ri, Cipi Ripat, Cipat, a i ka kuptan, më ka me Cipi. Kush e u largë të? Driton Zeneli me Besim Bishtazhinin na kanë logë të janë. Edhe bilëm, tani vazhdoj, me qëta tani nuk në nëgjike kërkush, une përveç familjes të me kërkush në këmë ka thirë ma Adnan, as mas luftës, do më thonë, as tash, do më thonë shumë këtë shok të më thrasin Cipi, veç dikun ku kemi zyrtarisht, diçka atëherë është normal. Kur ishte beteja pare? Beteja pare ishte... Pra, lufta vërtet për shkak se, po besoj ato ditë të para, nuk është që e keni
përjetu ose keni ditë se çfarë realisht është lufta? Mu më ka shku rreth 3 muaj e ma shumë në ashtë të ushtru për luftën, edhe të më skaju, të më largu prej terenit ku mu i me mbrejt e lufta, që më ka nërujt që më konë fëmi, se ka pas ushtarë begi shumë në atë kohë. Ka pas begi shumë ushtarë në atë kohë dhe një farforme nuk vishan shpreje une, as arma, as vikin shpreje martë une, se kishtë njerëz në mosh matë madhës jonë. Edhe në fshatin Gërgoc, si që të sejka dhe me herët, në fshatin Gërgoc, u konë beteja e me e parë, edhe thashtë që më nëzi kam prit, dhe më thonë me luftu, mu do ke shumë interesant që merë dita me luftu për vendin tamë. Edhe aty kemi fillu të luftu, u konë komandant i pikes Uran Luzha, edhe u plagos Valon Gegja. Valon Gegjes bërëm i dullë syni jashtë e ishtë për mu dishka të mërshme, se s'kisha po asna për film, as i skena. Edhe e tërhekëm Valonin, unë u piva kret, isha shumë i ri, edhe e kuptova si lufta ish begi e ronë. Edhe shku me ndrejtim Krushecit Pejes, në orientu në fshatarët, që kishë fshatarë në për zonë në Bardhanicit e Zheberit, thanë kënej është ka mazniki, shku me në Krushec. Në Krushec e lam Valonin, kishtë shumë plagosër në Krushec, se ishë ofenziv. Ishë ofenziva ma madhe që kishë ndodhë në rafshën e Dugagjinit. O të fjallë për ofenzivën e shtatorit, po, fundverës. Shtatorit të 98-ës. 98-ës, po. Edhe shkum na thanë lironi Krushecin, shkonin Prapaqan, se me plagosit mirën të tjertë. Edhe shkum Prapaqan me thonë drejtën, Prapaqan u koni luks i arzakonshëm, po mëndoj ka pas ushqim tepër të mirë, ka pas kreveta që i kishim veç në për shpia tona, ka pas kreveta ta mund si të ushtris. Apo të fjallë për bazën e Tahir Zemët, kjo ndodhë në atë kohë kur kanë qenë bashkë, pra Tahir Zema edhe Ramush Haradine, ku bëhet një komandë për bashkët. Po, thue se po, edhe pse në fund ka lëviz, bëllëm unë kam qelu në Zhebel Plak, aty kur ardhë, do më thonë, kur u shkarku Tahir Zemaj. Po, në Prapaqan ishtë luks i arzakonshëm për ne luftetarët, erdhëm të lodhën, të raskapitën te për shumë, him të mund të pushu i lam armët, edhe aty ishtë komoditet si me shku në hotel me 5 yje, të pakten për atë ko, edhe për nga bojnë mbledhje, tha komandanti pëthret në mbledhje, komandanti pikes ishtë Tahir Zemaj, edhe në thanë, dullëm para shkollës në gjithë në rështim, tha, zdo të aleshojmë kazermën, do të luftojmë këtu deri në fund, e bla bla bla, e ka pasur oratorin begit lezeshme, po, edhe në tha, zdo të aleshojmë kazermën, do të luftojmë deri në vdekja, edhe pse armike o ka vjen një farforme në ashtik edhe trem, po të kishe dojmë me luftu. Okej, mas rrët një gjusore mrapa, në thret prapën në rështim, thot, duhet të tërhekim në malet e larta të bjeshve dhe strelcit, aty ku s'mund të nasol me armiku, edhe do të qëndrojmë për 2 ose 3 ditë aty, do të kthejmë prapë në luftë dhe në mbrojtjet e popullatës civile. Edhe dikush prej nesh e pyet kosht Ramushi, komandanti, tha, është ka na pretën bjeshk. Unë jesëm në bjeshk ishtë një katrahur, ishtë shumë interesant se për flasim për rrëdh 2000 luftetarë, me armatim tjashtë zakonshëm, me mina hedhsa, me armatim tepër të fort. Në fakt, ju po tërhiqeshi pa fillu lufta, pa fillu sulmi sërmë ndaj Prapaqan. Jo, në Prapaqan nuk filloj sulm, nuk pra ishtë ju sulm. tërhoqet para praktikisht. Po, u tërheqem para si me na sulmu. Edhe e kalum asfaltin magistralin Pej Deçan, të strelci ullët aty, i blum u konë natë me shi, u konë hypshim na për traktora, bërtitshin fëmit, ka pas zona begi të rishtushëm, se e në konë edhe të civil edhe ushtarë. Edhe e kalum asfaltin, shku me në bje, shku në Siri, flejshime në, po mëndaj 2-3 orë, sa në ra me flejtë në guri, me një kërsh, në guri aty, mu më këshërshin, si më konë begi për gdhelin puna, që kom qenë në moshë shumë të rej. Edhe... Pejt vetëmi dhe aty si 15 vjeqarë. Po, unë im konë majërivi, realisht im konë majërivi në qatë 2000 ushtarë në ashta. Edhe... Thanë, masi që hëngrën buk, në thanë, boj rreshta, jo, thanë, zani pozicionet se armiku e ka morë vesh ku jemi, nësë kishim ku zojmë pozicione, bjeshk nej, edhe u gjujtëm, donë kitë bjesh, donë atë bjesh, katë kretë. Po, atëherë qësho, ko, në dushim i zbatu urnat,
unë gjetëm në bjeshk, erë Tajr Zema u konë me një zoj doktoresh u konë as diçka, ka pas flokë të shkurta, edhe me një prorë të logjës, të që nuk plagosën logjë, në lese, edhe erdhë me eskortën e tit njerëzve, ka pas njerëz që edhe e rushin, erdhë, tha, boj rresht, tha, djema duhet të tërhekim, duhet të kalojmë kufijën shqiptarë, edhe do të shkojmë të marrim armatim të përsosur, do të kthejmë edhe ta shpordhe i marmikun, të shtu diçka. Edhe une me të tregu drejten, Leonard, une Shqipnin e kisha begjisi, jo për qef, jo në aspektin që nuk isha patriot me smedar Shqipnin. Po thjesht e shisha vetën shumë larg të asaj shka do isha une, edhe i hupen e shisha, thesha kur s'kthejna mo. Edhe dolan rresht dhe përshëndeta, u konë përshëndetja jonë, disa me gësht e jona me gësht, edhe përshëndeta i thash zotëri komandant në lejoni, edhe ai ma ti ironin e ti, e ka bëjsi këti e ati, thash unë du më këthyn rafsh duga gjinit, thash aty është komandant Ramushi me shok, thash i që djele është ata mund t'jenë tash vist të vrarë, thash jenë të rrethun në 4 anet, thash kështu të edhe une fillohë me belbzu se ish begi mërzi për ne, se ish Ramushi, po ish edhe shumë tjerë, bashkëtetar tjerë, ish Aziz Daci, e ka pas shumë, mes ti me emna. Edhe i thash, thash, unë du më këtu në Gjakov, thash, nuk vi me ty. Tha, këta idiotën rresht, tha, dhe përgatit, dhe ju të rejki vrejti në shokve, tha, dhe me një farforme mbyllën një gojën, tha, se unë, për të thëmë drejtën në dishka, Leonard, ka pas shumë bashkëtetarë aty, për më kujtohet një mësus si fshatit Strelë, që më tha që ik të kajt, tha, ik, tha, se unë e fëmijët e mi, ku më përcel, tha, s'ka gjo maroj ky van. Se sërzësht, u konë tema që përfundoj Kosova, nuk më isho me menu, Edhe ju nuk pranu të fakt mu të jo, unë nuk pranova, po më morën si me zërë, shokët e më bindën, edhe unë shkova deri te Trekançi, zbashku me Tajr Zemen. Deri te Trekançi. Trekançi është Mali Zi, Kosova, po, edhe Shqipëria. Aty i lypi 40 luftetar për mi eliminu 3 veshgus serb, 3 roje kufitar. Edhe morën kry, më unë shoki jam i uran luzhave, ma morë kalashin pidore, se kisha bo kalash tani, unë e rysha vegi me fanatizm. Aje kishtë të pushkë mërtelos, po e kishtë dorën e plagosne. Edhe ma morë mu, thash, ju marrë dhun du marrë, tha ik, marrë thas, speshetëm të burë, dhe t'i du marrë, dhe ik. Edhe une e takova Shemsedin Qekun, ka qenë komandant e brigadës 132 në fillim, Myrë Zeneli, edhe pi tregoj që unë i dajt i kam në Malzi, Gjombalej. Tha po, tha, qkoj Malzi. Unë nesëm nga për Malzi. Ta mënë u bo, më falë, u bo ofenziva, aty s'kish pas lidhe me 3 ushtarë, aty kish pas shumë garnizonet ushtërisë serbe. Edhe u vranë, belëm 2 luftetarë, metëm na pike 5 u bom. Tajr Zema iki për veti, në ala neve, do më thonë të përqanë, në ala neve si pula pa kry, metëm pa komandë. Edhe se cili përqep, vetin e ke ka dojke, na shkume në Malzi. Unë shkova në Plavë, e nëzera letën njëftimin për qarapave, edhe shkova të daja, prej dajes ma autobus me motrën të eme, shkume në Gjakov, e në pej, e më nalën sërbë në gjuhën e tënve për ma lypin letën njëftimin, unë e nëzera dhe thash që e urnëni, shkova në Gjakov, najta rrëth 1 muaj e gjys, mas 1 muaj e gjys, u ju bashkova ushtërisë qeveritare të Kosovës prap, me datën 11/11/1998 në fshatin Glogjan, ku e më shku në fshatin Glogjan, për du me të regu diçka nuk ka pas roje. Nuk ka pas roje, qash pak ushtarë ka pas. Kjo është e rëndësishme për shkak se lidhet me temën për shkak i na mbledh sot. Pra, kur i nikthyu pas asaj ofenzivës të madhe që ka qenë, s'ka pas as roje. Që do më thonë, UÇK atëherë ka qenë me... Jo, në fshatin Glogjanin në konë maksimalisht rrëth 50 dhe në 70 vetë. është 20 pjap luft. Për të flasë me datën 11/11/1998. A di pse, Leo, më du me t'ju të regu vizdi shka. Si kur ushtria qeveritare të Kosovës të kish pas që ka që shumë burra, sa pi u shkrujnë emnat sot, sa pe bojnë veteran me letër në tavolin, nuk kishin morë pjesë këtë këta veteran të mitur, nër moshën 18 vjeç, kur për tyre janë edhe dëshmorë, si Dashmir Krasniqi, Albesian Mataj, Dominik Përgega e Valën Mala, Visar Miftari. Luftetarë tu që kanë bashkë me ty që kanë qenë në moshën nër 18 vjeçar që kanë luftu. Atëherë shka u dash ta me luftu, kur ka pas burra shumë. Do më thonë, thjesht i na konë tepër pak.
ku e më shku, njërin e parë që kum taku në Glogjan ka qenë Agim Selmona, një luftetar i jashtëzakonshëm, që u konë jashtëzakon i përmasave tepër të mëdha, bashku me Bujar Edinin, njëjtë dhe ky. Agimi tash është dëshmor, Bujari është gjallë, edhe ata dy i pa me një makinë dhe ka qenë shumë interesant, çfarë, domethënë pa roje, pa kur gjë. Tani u mobilizum, na shkojshim në qytetin e Gjakovës me arshim të ri, se zvishim të cilat periudhë? Për flas nëntor 98. Nëntor 10 na shkojshim në qytetin e Gjakovës. Pra për shkak se kishte mungesë të njerëzve, të ushtarëve, ju disa për ju keni shkuar në Gjakovë për me marrë shokët juaj për me armatim tani gjejshim. A di çu gjejshim armatim? Armatimin e gjejshim ku i kishin gjujt ushtarët të ik me Tahir Zemen në Bjeshk, u konë një grup i luftetarëve të jashtëzakonshëm të Glogjanit, po që shkojshin edhe merrshin aksionin atë pjesë, po edhe gjejsh edhe merrshin armatim. Edhe na sjellshin neve. Ka pas armatim na për Bjeshk gjujtën në atë pjesë. Edhe ne kena qenë një grup që i na hin qytetin e Gjakovës dhe kena pru djem prej qytetit që na vyshin. Mo nuk ja këqyrke kush kuj vjet, sovjetiki. Për du me ju të regu diçka, është një djalë i qytetit Gjakovës që ka qenë nër moshën 14 vjeç. Bicurri. Besjan Bicurri, s'gabofsha. Nër moshën 14 vjeç. Do më thonë, ma nuk u bo fjalë për vjetë. Se qaq ka qenë handicap për njerëz ushtria shqerimtare e Kosovës për të flasë e në mujtë. 8 orë, 9 orë, 10 orë, janar, shkurt, mars, prill, maj, qershor. Bëhet fjalë për atë periudhën ku në Kosovë pastaj vjen edhe misioni i OSB-s. Po. Pra edhe ku ndodh një farë riorganizimi i sërishëm i UÇK-s. Leonard, du më ta jap veç një shembull. Kur vjen misioni i OSB-s në Kosovë, vjen shpesh edhe viziton zonat e luftës. Kur të vike me një vizitu zonat e luftës, neve na mshefshin në kuptimin. E thëshin shefi, thëki se pjo shojnë, s'ka kuptim, i qetshin dhe ushtarë që në konë ma të gatë. Edhe ma në mosh, puna që me dalë ma serios, karshi OSB-s. Thjesht, kështu të ka ndohë. Tani me datën 24-25 dhjetor me zdbohet, po më nejnë nuk e di sakt, u morë ofenziva fundit e në Glogjan, kur raf shati Glogjan, aty u bo një luft begi e fort, edhe aty falë komandant Shketëzën Haradini që ka qenë një njëri tepër jashtëzakonshëm. Ai na shpëtoi gjithëve, domethënë u tërheqëm Kaliçani Radoniqit dhe shpëtum u vran 2 dëshmor, 2 djemtëri të qytetit Gjakovës, Dominik Përgega dhe Valon Mala, edhe ne shkum në fshatin Ratish, edhe komplet brigada 131, domethënë, ju krye me pjesë e brigadës 131 me komandant Daud Haradini. Po. Për fillimit, do më thonë, tas luftës, deri në fund këni qenë pjesë e kësaj brigade, apo? Jo, sa adi që më thash, deri që është puna brigada. Brigada ka njerëz që kanë luftu 3-4 mujtë e partë luftës që s'kanë luftu, si në konë mas një brigadë. Po. Do më thonë, kur e në konë brigadat mas stabile, e në konë mas nëntorit, djetorit 1998. Do më thonë në qatë kohë, e në konë brigadat mas stabile. Okej. Ndodhë pastaj një aksion i UÇK-s në cilën keni qenë edhe ju pjesë në Gjakovë. Po. Du me të regu diçka. Kjo është shumë rëndësishme në fakt për njerëz që na shikojnë për shkak se edhe ka pyetje. Ka ndodhur një ku janë vrarë 2 policë serb. Pra ka qenë ndoshta aksioni i parë i UÇK-s brenda qytetit Gjakovës. Po, ka qenë aksioni. Leo, na e na konë do djemë të ri, i na konë tepër entuziast, që e kina dashtë vendin tonë jashtëzakonisht shumë, edhe unë thëmë drejten që asnjoni prej nesh nuk kina bisedu për lirin. Gjithë kina bisedu si në shaka cile kina murvra i pari. Ka pas shumë shok dëshmor, njëri për këtyre që është në listë, bëndë shaka me mu që ty kena më të abo përmendorin mes Gjakovës, se kërkush se ka besu që ne kena me pështu gjallë mas krejt atynve aksioneve në qytet. Via frontit ka qenë jashtëzakonisht e vështirë, po shkurja në qytet me morë akcione u konë begje e vështirë.
Edhe Ndër të rrallë, fakt që në bodhen edhe në Kosovë, për shkak se brana qytetet nuk është që ka pas. Okej, pas atij aksioni, në fakt, juve ju vritën 2 vllazën. Jo, më falë. Disa muaj pas. Mas pari du me të regu, na kina morë akcion për shkak vrasjes së komandanta Grënë Ramës edhe grupit komandantave që në vrarë në Rogov të Hasit, si në shajt hakmarjes, jena shku në qytet dhe kina morë akcion në të tyrbeshe Daniolit, që shithojmë në qytetin e Gjakovës, edhe pas 7 ditëve kina morë akcion edhe të zjarë fiksat, një gjip cërnarukës, i thëshin atëherë, edhe kina morë akcion edhe tjera në magistralin Deçan Gjakov, edhe Deçan Gjakov kina morë akcione, edhe jena konë begi aktiv, edhe unë për të thëmë drejten, unë e kum pa luftën shumë ma afer mu fitu në qitë formë, edhe pse shumë i ri, se në front ishim tenkat e Serbis, na ishim begi marë ma te modest, edhe e shisha që shumë ma mirë është prita mju, bo lufta gorile, të isha liria vjen ma shpet në qitë formë. Për ndryshe, na si grupi të rive, i në konë që e kina bo dhe rafshën e Dugagjinit në salë të operacionit. Për të flasë në mujnë janar, ose në fillim mujtë shkurt. Zbashku me Agim Selmonaj dëshmor, Mastret Mehmetin edhe me Bujar Edinin. Pastaj, unë plagosna me datën 23 mars. Ku plagosna? Plagosna të hi në qytetin e Gjakovës. Na atë natë kina pas me sulmu kazerme në ushtërisë Jugoslave në qendër të qytetit, që ka qenë, edhe atë natë unë e binë prit... Qysh me ndojshë me sulmu kazermen me kalasha? Atëherë kënë tepër e thjesht, jo me kalasha. Atëherë kina dosht që dhe Pizgaverin në Gjakove kina sulmu me mortaj 150. Na e morëm shumë vullnet. Bërëm kujtohet njërit prej komandantave i thash që do të sulmojmë kazermen, a i thot, qysh për më dhënë, ku sulmohet kazerma, sulmohet me 2.000 ushtarë. Të shakot keqe me sulmu 5-6 ushtarë, të Serbia me kujtu që i ka sulmu 2.000 ushtarë. Na më nëshim edhe besoma që i kishtë dhe shumë mirë. Edhe për du mjë të regu edhe shka. Lufta u qëkës ka fundi para bombardimeve të NATO-s, na ja kena njës para bombardimeve të NATO-s, i na filloj koha begi mu vështirësu edhe metëm edhe municion në kena pas me të numrune. Edhe në vitë frontit, kur qitëshim me kalash, në atërhekshin vrejtin bashkëluftetorët tonë, ose i atërhekshin vrejtin e në ikujnë, bas qitë ka shumë pluma pa ditë ku pe gjunë, se s'kina pas armatim shumë. Okej, këthejmë të plagosja ju. Jeni plagos në fakt ka pas edhe të vrama, apo në... Jo, unë e plagos me datën 23 mars, i në konë të hinë qytetën fshatin Firaj, jem ranë pritën 5 metra, kum komuniku me ta, edhe aty na ka ndodhë shpesh me ranë prit me bashkëluftetarë tonë. Do më thonë, e keshim një komunikim, i dërzojshim ose na dërzojshim, po shumë i kena dërzu, e qatë dit, unë isha tepër i përgaditën, edhe më paralajmëru në shokë, po në meta në komë, edhe isha i që folësha gjatë rrugës, po mundoj që e kesha komunikimet i bëjsha unë, edhe më tha që kush jeni ju, në gjuhën Shqipe, unë i thash jemi ushtëria qërimtare e Kosovës, po edhe që aty ka kërësit në 5 metra, po u konë natë shumë, natë pahon, e ne ato natë i dojshim shumë puna që ishim matë sigurt, po e natë si shkon natë me fatë për ne, edhe kur plagosna i gjuhën 30 fyshek në drejtimin tamë, tani unë e gjuhën drejtimin në tënve, po Anton Leka Pinqo, zbashku me Granit Halilësmon edhe Adonis Sulejmanin, ata sulmojnë me mortaj dore, edhe u konë shumë lufta afer, për flasim për 10-15 metra këtë lufta u bo, edhe më kanë ngrej zhag, po tash ku e më hinë kanal, që shenë kanalet në përfshatra, mu ka këput ashti i komës, mu ka këput koma, mu ka met vetëm likur, edhe për mu ishtë në ndjenë begi, thash ku met koma, edhe kur të zajke ashti në ashtë, u konë begi vështirë. Edhe më kanë ngrej në për uj, në për vit kanalit, më kanë që në shpit Musja Siqit me zgabofsha, një burë shumë i mirë, edhe unë në atë kiamet, më kujtëshin fjallët e komandant Shketzenit, i cili na mësoj ke që nëse bime në prit në herë, qysh du të mos sjell, në kuptimin me plagën, edhe unë e mërsha në kodë fundit, mërsha fasha me veti,
edhe aty e kom kërku 1 litër raki, edhe 3 letfa, edhe 3 peshkira. E kom der rakin sas nuk e disha ku e kam Leonard plagën. A di qa qish ndjen interesant. Edhe më kanë morë, më kanë qu me një fshat tjetër, në atë fshatin tjetër më kanë qu tani në zonë të luftës me Kerekali, edhe tani jem shku në spital ushtarak, I pari që jem bo për spitalin ushtarak që e kina bo në vetë, jem konon, bilum ka qenë doktor Ali Berisha, ish kryetar I PS. Okej. Tezim pak më shpejt, për shkak se historitë të luftës në fakt janë interesant. Po më intereson vrasja e vëllezërit tuaj që ka ndodhur si shej hakmarrje për këtë aksionin që është zhvilluar në qytetin e Gjakovës ndaj jush. 2 vëllezër kanë qenë në shtëpi në Gjakov, ku janë marrë edhe më pas kanë qenë zhdukun për disa vite. Po. Leo, unë e plagosna dhe shkoj për Shqipni edhe ju të tham shokëve që me mujtë më kujdes për vllazën, po ka qenë shumë vështirë më kujdes për ta, edhe mund të tregon një kujshi imi pas luftës që një oficer serb në bisedë informative vetë për vëllezërit e mi, ku janë vëllezërit e Adnan Krasniqi-Cipit. Edhe unë si rim kanë thonë muj Halili Mahalla, lagja ime. Edhe I thonë që shpengjojmë, ku ja qesin fotografin tim, I thonë, okej, është vllazërit e filonit ku. Edhe ata I thonë, na ka ra shok tonë në qytet, edhe ku janë, për na duhen. Edhe hin një oficer tjetër I ushtrisë jugoslave, I ushtrisë serbe, më falë, ju thot që vëllezërit e personat që e pyete janë në dorë tonën. Edhe vëllezërit vritën, ne ishim matë ondrën, matë ankëthin që mund të jenë gjallë pas luftës, se nuk dishim asgjë për ta, ishin të zhdukën dhe në vitin 2005. Edhe në vitin 2005 më lejmërën djali Agjës tam që e kam si krye familjar, më lejmërën që vëllezërit jenë dalë, edhe do më thonë, jenë dalë edhe me shku në morë pjesë e mbetura të eshtrave tyre. Bilëm edhe më ju tregu diçka. Nëna ime ma nuk jeton që një vit, edhe kur shkova mi pa vëllezërit, aqë si jenë mbetjet e tyre, I insistova nënës I thash, a bën mam mes me arti, me mdonë mu vetëm, thash se po kam qep mes ma prish. Edhe e ka pas një respekt për të madh për mua, tha okej. Ku shkova njëri vlla ka qenë se motrat e mia sonte mu me morë vesh. Një vlla u vorros pa kafk, do me thonë pa kry, vetëm me 2 eshna. Tjetri vlla u vorros me kafk edhe me 2 eshna. Nënës I thash që po gjitha I kishin komplet. Tash interesant është që si shkon mungu kur gjo për tyre. Edhe tash besoj që e ka kuptu edhe nëna jam në afër vëllezërive atje ku është. Okej. Fakt, histori shumë e dhimbshme kjo me vllazët, që po të kalojmë te tema për shka I na mbledh sot. Është manipulimet me veteranët e UÇK-s. Ju ndoshta jeni I pari prej veteranëve që e keni ngrit zonën edhe keni dalë kundër këtij procesi ose kundër faktit që njerëz veteranë mashtrues gjenden në listat e veteranëve. Kur ka qenë momenti I parë kur ju e patë se procesi është I prishëm, edhe ka korrupsion, ka keqpërdorime, edhe ka njerëz mashtrues në listat e veteranëve? Momenti I parë ka qenë fillimit, unë në fillimit ku menu që është një shans tepër e mirë, që mu menaxhu kjo situatë tepër mirë, edhe që mu bo mirë edhe për ata djemë të luftës, cilët seriozisht I kanë punë jo mirë. Qëndrojnë jo mirë ekonomikisht, mi u bo një zgjidhje të paktën aspektin financiar, mi u letu jetën bej I mirë. Më vjen një komandant lokal I Gjakovës, komandant lokal për flas I teritorit Gjakovës. Në zyrën time në Gjakov, isha në vikend zakonisht jam në Gjakov, vjen më lut për bashkëpunim për fryrjen e listave. Ka dalë. Po. Më thonë një komandant, vjen I thot juve, po bashkëpunojmë mi fry listat. Thot, I kanë fry këtë pjesë mi fryn, pse mes mi fry edhe na? Hade ti frym, hade bëni edhe ti vllazni dëshmor. Për vllazni dëshmor më kanë lutë shumë edhe komandanta tjerë. Po ju s'keni pranuar që të bëni? Unë s'kam pranuar në asnjë variant, mi zhly vllaznit e mi edhe mi amnistu krimin e Serbisë ndaj vllaznive të mi. A di çka ka ndodhur Leonard? Kanë bo civil dëshmor
Me këta e kanë amnestu Serbin që ka vra njerëz të pafajshëm. Me këta kanë thonë që Serbia ka vra njerëz të armatosën. Atëherë pse duhet me u dënu Serbia? Pse na duhet me akuzu Serbin? Thjesht unë s'kum pranu, kum thonë, unë nuk e nënshmoj vllazërit e mi mi bo dëshmorë, sepse nuk tentoj me rrit ma tepër sa që duhet, sepse dëshmorë është diçka e madhe, është diçka tepër e madhe. Nuk mi me paramenu ato. Tjetër s'kisha pas fytyras mi u dalë familjeve dëshmorëve përballë. As familjes Shkelzenit, po as isha tut edhe prej Shkelzen Haradinit, që ka qenë dëshmorë, ma shumë si dëshmorë, diçka jashtëzakonshme. Pra, ky komandanti, Po. qysh pa të emrin? Ky komandanti, jo, po du me ju tregu veç diçka. diçka. Emrin këtij komandantit apo Jo, se a di qysh, po du me lone në nivel lokal këtë komandantes, po du me pru në nivel nacional, po du me ju tregu veç diçka. Si ky komandanti, janë thuja se 90% që i komandantave, të paktën ata që i njofun. Mirë, a ju shpjegoj, pra, ku i tha, kreti kanë fry listat, po i frymë edhe na, ku qëllimi? Qëllimi që është? Ju a di që këta e kanë përjetu një ndjenë begi interesante. Këta e kanë përjetu një ndjenë që jenë bosë shumë të mdhaj, edhe kanë arrit mu bo përnarë të UÇK-s. Këta e konsiderin vetën si përnarë të UÇK-s. Këta bujnë çka dojnë mu UÇK-n. UÇK-ja është e tënve. Kanë dojnë në shtinë, kanë dojnë në shpallin të tratar, për ta ka zëvis një rast. Mërteza Nura, një njëri që ka kontribu për çështjen kombëtare për rreth 50 vite, i ndjeri për rreth një viti ka vdek, pe bojmë bëcëndzaj veteran se e meriton. Do më thonë, këta e në konë licencimi për patriotizm. Thuja se edhe Skënderbeun ta bojmë veteran se dhe aje e meriton. Po kush jemi na? Kush jemi na? Na kemi lind falë bëcëndzaj, edhe falë bëcave të zaj tjerë. Apo më kupton qysh se UÇK s'ka lind në 98-ën, e prej ma ka lind në 98-ën, po falë patriotizmit që na kanë ushqyt e tjerë, neve. Shka doshta, ku doshta me thonë? Ka ndodhë, për shembull, arsyetimi i tij ishte që kështu ne, mos u bë kundër Gjakovës, sa di çka ndodh kjo. Për shembull, ku dal një djalë i filan fshatit me kundërshtu një listë, kanë thonë ti be bosh kundër fshatit ton, çoj fshatar të tjerë. Ky zotnia thotë që mos u bë kundër Gjakovës. Unë pse po do më bë kundër kur krejt pi bojmë pse mes mi bë edhe na. Ose kur treke me këta komandantat nacional treke pi bojnë edhe llapi edhe gollapi pse mes mi bë edhe na. Kështu që pe mysim Kosovën ton bashk. Ai ka qenë këta në organizu qysh me mytu UÇK-n, te mytu UÇK-n e mysin historinë, te myt historinë e mysin buxhetin e shtetit të Kosovës edhe vdes Kosova krejt. Dhe ju nuk pranuat me bashkëpunim në Jo, në asnjë variant unë e kam përzon për zyres dhe prej atij momenti unë nuk kam asnjë komunikim me to. Përkundrazi, unë i kam bën 27 ankesa në zyrën e ankesave në qeverinë e Kosovës, i kam bë kur nuk kam ka thirr prokuroria e Kosovës. Jam i gatshëm. I kam bë për njëjtin njeri. Procesi është u manipulu pra. Po, procesi është u manipulu tepër shumë. Po du më ju tregu diçka. Kumara është shok i shpirtit Milutin Prashevicit, veteran i luftës. Në Gjakove din kush është. Me qenë se nuk e din rang Kosovës, Milutini, si që kanë pas shumica qytetet Kosovës, nga një polic që ka qenë goxha famkeq edhe një kriminal tipik, në fakt, Gjakov, që ka vujt Gjakova për ti. Ju përthuni që miku i këti Milutinit famkeq është pjesë e veteranëve të luftës së UÇK-s. Tash në listë veteranëve të rajshëm, ku janë edhe shumë luftëtarë të mëdhaj, si Time Kadria, Adem Haxhose, shumë luftëtarë drangojt Glogjanit, ose si luftëtarë të Marmorina, Faton Hyseni, që u konë një vjetën luftë, fillim me marim, Adonis Sulemani. Kur e pave këtë shokin e Milutinit që ke pjesë e luftës? Unë e manku për to, vllavin ja kanë bë dëshmor. Vllavin ja kanë bë dëshmor këtij zotnis. Ose një njeri që baba i tij u kon shefi udhbes, që këtë Gjakova ka hek për ti, djalin e tij e kanë bë veteran. Po du më të tregu veç diçka. Shkova me një biznesmen Gjakovës në bank, një ditë me bo një transakcion, mja qitë domjete në llogari, pun biznesi, edhe pe pyet ato advisën që po ne kenë në bank, i tha, so kam jetë në llogaria, i tha i 170 euro pas kanë dalë pensionit. Edhe unë e shoh, e masyce me pension në veteranëve. Kur dola jashtë, i thash, më fal, shko ky pension. Jo, pra më kanë bo veteran e shut. Një njeri që edhe gjatë luftës ka punu, ka pas biznes. Do më thonë e kanë bo veteran. Qysh e kanë bo ato veteran? E kanë bo për pare. Normalisht, si shumë e shumë tjerë që i kanë bo me pare. Do më thonë,
ju po thoni që ka veteran, ose njerëz që kanë dhënë pare këtyre komandantave për ta marrë statusin e veteranit. Po normal. Normal që s'ka që du më të regu diçka leo. Unë i kuptoj do komandanta që i kanë bo familjar vllaznit e vet, i lakët e veta i kanë bo veteran, kujshit e karshit i kanë bo veteran. Sa di edhe diçka tjetër. Na duhet me bo veteranin brigadën tonë, sepse po e lam me pak veteran nuk na nxje bota. Ta mërmenja, NATO nuk u konë në Kosovë. Na duhet me kuptu një san. Na ushtria shtërimtare e Kosovës kena bo luftë jashtëzakonshme për shlirimin e vendit tonë. Kena sakrifiku jashtëzakonisht tepër. Po fal aleancës Euro-Atlantike NATO-s në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne kemi qëllëri. Patjetër. Po besoj është e Se duhet, nëse na kishim rrimi bo 60.000 veteranë sa i kanë bo në krejt Kosovën, pse nuk ishtë dash neve në NATO? Them edhe njëherë të këta veteranë. Përmendë veteranë që janë bo njerëz që kanë qenë tafërt me Serbë, me qetnika Serbë. Një prej kriminalëve më të famshëm Gjakovës, i cili është vrarë në fakt pastaj në luftë, edhe përmendet njerëz biznesmena të cilët ju dyshoni që kanë marrë pare tash. Që i bo me pare. Pra kanë dhënë pare për më bo veteran. A ki dëshmi, në fakt, për këto që po thu? A din se, ose kush janë këta komandant cilët e kanë vu një çmim në emën të asaj që unë ta japi statusin e veteranit? Shumë thjesht, kush kanë nënshkruar për ta? Une i bëj thirrje prokurorisë të Republikës Kosovës, që rrogat nuk bën munal se preken shumë veterantë që kanë luftu seriozisht për vendin tonë në varën tepër shumë prej çatunve rrogave. Prokuroria e Republikës Kosovës shumë më mirë duhet mi shtu numrin e hetuesve, ose me bu një bashkëpunim shumë më të madh me policinë, edhe me mi morë informatat prej luftetarëve. Ide nuk e keni sa ka gatishmëri të luftetarëve të ushtrisë shtërimtare të Kosovës me dëshmu para prokurorisë për mi largu këta njerëz. Ka dhe një gatishmëri të udhëheqësve më të lartë shtetit për me i mbrojt këto lista. E patëm një deklarat shumë qartë, zotit Ramush Haradinaj, që tha që në Dugaqin ka pas 50 dhe 60.000 luftetarë. Jo, mos besoj që ka thonë luftetarë, ndoshta kryeministri Ramush Haradinaj ka thonë ka pas popullat, se po du më ju tregu veç diçka. Popullata nuk e merr statusin e veteranit. Jo, po nashta ka dashur me thonë që të popullat, se po du më ju thonë veç diçka. Në Gjakova, sipas agjencionit statistikave të popullsisë, Gjakova i ka 94.556 banor, Peja 96.000, Deçani 40.000, Joniki 39.000, Istogi 39.000, Joniku 6.000. Edhe kur të heken mosha prej 0 dhe në 16 vjeç, edhe prej 60 vjeç dhe në 80 vite plus, edhe kur të heken minoritetet jo serbe, pjesa e popullit prej 16 dhe në 60 vite është 76.000, pjesa popullit tash ku të llogaritet gjenia femnore, heket gjenia femnore, që gjenia femnore shumë pak kanë marrë pjesën në luftë, ke për të mëdhajen kun ato që kanë marrë pjesën në luftë si Valbonia, Jetja, Mimoza, Albina, Tina, mesin 76.723 meshkujt pushkës në qytete dhe të fshatra të zonës ku kina vepruna. Gjakova, Peja, Deçani, Istogu edhe Joniku. Pra besin dikun 76.000. Do më thonë, 11 mash që nëse kanë luftu, që s'besoj që kanë, pezojmë që kanë luftu, 11 meshkuj, i bjen 7.672 ushtarë i ka pas rrafshin Dugaqinit. Ushtarë. Pra edhe me statistika, demantohet ajo që s'kanë qenë kaq shumë luftetarë. Jo, i bjen që se cili mashkull në rrafsh Dugaqinit e ka pushën edhe u konë që së qëndrën. Unë e besoj që u konë tema për në zonën e luftës, o shumë e vërtet që kanë qenë, do më thonë, 60.000, për ndryshe 60.000 është një më shumë. A ju ka kontaktu juve në i kush për këto që po thunin? Në fakt, a ju ka kontaktu ndë një prokuror, dhe mi thonë, ka dalë për këto që po i thuni, a kina i dëshmi edhe apo nga të regën se cilë tjenë mashtrust? Leonard, unë në shaj revolte me komandantat, unë e këmdojnë ndërheqje prej statusit veteranit edhe statusit invalidit, nuk zëj asni privilegj,
edhe madhimshme është që dorëheqja se sa privilegjet, po edhe nuk më ka thirr absolut as kërkush. Unë jam i gatshëm, mja dëshmu prokurorisë, jo një njeri që s'ka marrë pjesë në luftë, po mbi 100. Mbi 100 persona në listë. Tjetra po du me ju thonë diçka. A di që... Jo veç pak. Ju jeni i gatshëm për më dëshmu që të paktën 100 persona që janë listë veteranëve, nuk kanë qenë pjesë e luftës. Po, na këtu jena drejt për drejt, edhe unë këta për bëj deklarim që leta merë për basë prokuria kurdan, prej sonte nesër, mas nesër kurdan. Jam i gatshëm, edhe ato një dalë edhe atyre personave përballë, nuk e kam atë problem hiç, po në media, publikisht ata kanë familje, edhe thjesht nuk pesho shumë të arsyeshme. Tash, ka paralelisht me këto që po thuni, pra e patët fakt edhe një letër para se me hy, ku janë disa prej njerëzve luftëtarëve të cilët i bojnë thirrje prokurisë me shtu numrin e hetuesve. Mi jetu edhe këta. Po. Këta luftëtarë që kanë deklaruar këtu ju kanë qitë. Po paralelisht ka edhe kërcënime në fakt që ju bohen këtyre luftëtarëve për mos me folë. Po. Që po do të ta tregu diçka. Një komandant lokal apet, ta kthejna, i thot njërit për këtyre luftëtarëve i thot pe gaboni edhe pe ankojnë e konë, se një emën mu hek këtë lista ko me ra. Se këta e ka dojnë me majtë me forcë këtë listë. Se me bumë hi pastrimin lista, tani bëhet keq, se dalin keq karshin njerëzve që ju kanë morë ose të holla, ose diçka tjetër. A po më kupton, do më thonë që kjo është problemi. Ju kanë bërë makinave të tjera. Po që më të regu diçka. Edhe tentojnë me bo demonstrata, me djeg makinat, me bo gjona që si shaj revolte për mirujt veteran. Ata nuk e kanë dertin e veteranve, ata komandanta. Ata kanë dertin e jo veteranve që i kanë bo veteran. Nuk e kanë dertin e veteranve. Unë edhe diçka po du më thonë. Ide nuk e kini. So u manipulu me lista. A di që edhe sot na që i na ka folim, edhe sot o ka bohet me siguri o ka mushet në i listë. Si sot? A di që s'ka përfundu procesi? Jo, për ta nuk ka përfundu. S'ka përfundu, nuk ka përfundu. Po du më jo të regu vizë diçka. Ata sjellen me u qëkën si me një pronë private të tënve. Edhe diçka thojnë. Kur sjellet? Komandantat. Që komandantat? Pra komandantat e trajtojnë u qëkën si pronë private. Ata harrojnë që UÇK-ja është e dalën e prej poplit, është e poplit, ka luftu për poplin edhe është pasuni kombëtare. Këto duhet me mbrojt prokuria. Komandantat tash duhet me dalë prej lojës në këto lista, sepse nuk kanë kredibilitet, nuk kanë besueshmëri mu morë me këto lista. Sa ata i kanë shti këta njerëz. Po, vetëm ta përfojnë që si mundët me mihetu ose me vërtetu se kush ka qenë pjesë e luftës, nëse gjatë luftës keni qenë në blas. Prap, është deklarate e kryeministit Haradinaj se unë e di se kush ka qenë luftë dhe në luftë kanë qenë këta që janë në listat e veteranëve, që janë një numër enorm i tyre. Jo, unë e besoj që prokurori i Republikës Kosovës ka njerëz vetë që e kryjnë detyra shumë detyra për to, edhe ata duhet mi morë se cilin pretendent që është luftetar, e në pyetje ku ka qenë, me kënd ka qenë, kohën kur u konë, edhe shaka bohe gjatë luftës. Ta kini, për du më thonë diçka, nëse kitë punë e manë prokuria, nërë 15.000 ku mëra numri i veteranve. Nërë 15.000. Nëse kitë punë i lijet në dorë prap, qytënve komandantave, cilët kanë pru që piken 60.000, 300.000 kanë mi bokta, se këta e në gjumert shumë. 300.000 veteranë komi pas Republika Kosovës. Po du më thonë diçka, a di që ka ndodhë? Pja bojmë që ati një rogë se si kesh kushtet. Kush je ti mi bo rogë ati? A është pronë private? A është kompanije jotja? Po du më thonë edhe diçka. Unë i kam rreth 10 veteranë që punojnë në kompanit mija. A dini që ata veteranë nuk e shkruajnë letra tonë në kompani? I kanë detyru luftetarët e vërtet për me rraj që si ka punojnë dikun tjetër? Sepse shumë ma mirë u konë ky ligj mu bo, përse cilin njëri që ka luftu. Edhe 2 orë në koftë konë në luft, okej, bëni veteran. Po jo mi bo bro dë bashat, jo mi bo njerës se s'kam pas lidhe me UÇK-n, jo mi bo njerës bashkëpunëtor të armikut mi bo
A ka diçka ma tepër se sa pjesa e parë, pra është shpesh në fol edhe ajo se këta janë potencial për vota. Kemi njerëz që kanë qenë pjesë e këtyre verifikimeve të veteranëve, e cilët kanë fitu enorm vota pas procesit verifikimit të veteranëve dhe veteranëve të rrejshëm. Leo, unë përdu me të regu vëz diçka, që manipulimi është jashtëzakonisht i madh. Fatkeqësia më e madhe është që këtë proces e kanë udhëhequr njerëz ma pa kredibilitet, ma pa besueshmëri, janë njerëz thjesht që përdu me të regu diçka, a di që revolta kreqëtu në njerëzve që ju ka dalë emrin në lista nuk e kanë revolten me prokurorinë e shtetit. Besom, për flas për 90% e tynve. Nuk e kanë revoltin me prokurorinë e shtetit, e kanë revoltin me komandantat, ata e kanë namin. Po du më të regu diçka, një luftetar i cili punon në kompani të une, një luftetar që ka qenë fillimin marrim në luft, vjen të une me lotë në sy dhe më thot, a di shka më thot cip filoni që s'u kon luft hiq, e më thot nësë është nevojë në vit dëshmoj për ty me stanin, sa ju met veteran, kësë është veteran. A ju metën listat, sa lo si ndalë, me dalë edhe 40.000 listat tjera, 40.000 veteran tjerë, aty të bohen prallë si Kosovë. Shka kanë shti? Qa kanë shti? Kanë shti gjithçka. Gjithçka, di çka kanë bo. Jenë mbledh me një kafe, të hongën e razaka, me lang djathit, edhe të pi teket të rakis, pja bojmë edhe qati veteran. Kush jeni mërë ju? A di qysh bojnë veteran? Kush e ka bo këtë cipse? Nëse folim kështu vetëm... Prokuroria mundet me morë në pyetje kur dënë unë jam i gatshëm i kallëzu për këtë që ata komandanta. Edhe besom që i din gjithë. Unë për të flasë për gjithë, unë për gjithë, jo për gjithë, 90%. Do më thonë, një po flitni për zonën e Dugagjinit. Aty ku i keni njohë. Po unë s'di me folë për lap, se si më konë në lap. A i këmë kuptën në qysh, a s'di me folë për... Jo, është ideja që ju mund dëshmoni për njerës që kanë qenë pjesë e procesit, e cilët e kanë manipulu këtë proces. Pra ju jeni gatshëm për me dëshmu. A është do dikush tjetër, pra njerëz shok tuj që jenë gatshëm të abojnë të njëjtën gjë? Shumë ka. Ide nuk i ki so ka. Po të flasë 80% që luftetarëve të vërtet jenë në gjendje me dalë me dëshmu. 80% që luftetarëve të vërtet jenë në gjendje me dalë me dëshmu. E që ndodhi, a pave listën e këtyre veteranëve mashtrus? Aty pat edhe njerës që kanë qenë pjesë e luftës. Ju keni njohë. A dyshoni ju se ka qenë qëllimisht këta emra jenë fut në listën e veteranëve për ta njohur komplet procesin? Se në fund ditës ne jetojmë në Kosovë. Unë e besoj kështu të ka ndodhur. Unë e besoj kështu që kur kanë morë vesh manipulatorët e mëdhaj që prokuroria e shtetit o ka bën hetime ndaj këtij procesit, ata i kanë infiltruar njerëz të vet, edhe ju kanë afruar prokurorisë kinse mi ndihmu, edhe ju kanë servu këtë listë me këta emra për me kompromitu procesin. Që i bjen që këta, unë e dyshoj, të tregoj drejtën, jam 99% i sigur që kompromitimi prokuroria uron Grackën e nej njerë që i ka besu, ka menu që ai seriozisht akademioni mu, ai ju ka jap një listë me emrat luftetarëve të vërtet, që të nesit me dalë, do më thonë dikush me thonë kjo proces është dështim. Do më thonë se kjo ju edhe diçka po do më thonë. Ama beson diçka që shumë komandanta kanë qef që prokuroria mi morë në dorë këtë punë, se ata i kanë shti një herë këta njerëz në lista, ta shtojnë në kojë nëzirë prokuroria, nësë ju lamna. A i ka kuptën qysh, edhe komandantat i pështojnë me këtë punë. Pështojnë Kosova, pështojnë... Listën e këtyne veteranëve të rajshëm. A ki gjetë ma shumë luftetarë që kanë qenë një mendu që kë, apo ki gjetë edhe aty mashtrus? Mashtrus, ka tepër. Mashtrus. Tepër, shumë ka mashtrus. Tepër. Shkak se kur du lista dhe kur dërin të emra Time Kadria, a i ky, komplet pastaj debati u shkojnë në drejtim që Eles Blakaj ja ka huqë totalisht, ka fut njerëz që kanë qenë pjesë e luftës, i ka bo veteranët mashtrus, pra ju shihni që mrana këtune ka lista nuk është e pasakta, po? Jo, për flasë apet, unë bisedova me shumë bashkëtetarë s'peja për emna, edhe me këta që i përmenda që tash, bisedova në telefon, dhimbtën e madha dikua kanë, pse i kanë shti me veteranët mashtrus. Se dhe ata e din që ka veteran mashtrus. A di shka ka ndodhë, bre?
ka një fshat tërë kanë të bëhu veteran. Hajde ta bojmë. Qysh do bëhet? Po Cili fshat për shkakun karo? Shumë fshatra. Nuk po foli për një, shumë fshatra. Qysh ka edhe në qytet Gjakovës. Shumë që janë bëhu veteran. Brigada 137 për shembull ka pas numër modest, qysh kanë pas edhe brigada të tjera, tash janë rrit tonat janë bëhen 1000 për 1000. Brigada 137. 137. Brigada e Gjakovës. Gjitha kanë pas rritje. Gjitha. Ai ka obdën qysh. Kur ki qenë pjesë e brigadës 131, Jusuf Gërvalla, sa njerëz kanë, sa luftëtarë kanë qenë? Unë edhe këtë ata luftëtarë që janë konë në brigadën e 131, na nuk e dim që janë konë mbi 400 ose 500 luftëtarë. Do të Haradin në këtë karrik kur jeni ju sot, para javën e kalume, përmendin një shifër për 5.000 luftëtarëve, nëse nuk apo që kanë qenë pjesë e brigadës 131. Brigadës se besoj që ka thonë kështu. Po më nuk e besoj, sa di pse nuk ka pas as kumendajt ata 5.000 luftëtarë se na brigada 131 ka vepruar në Ratish, ka vepruar në fillim Glogjan, tani ka vepruar në Ratish edhe në Dashinovc. Do më thonë nuk... 3 fshatra. Po, 3 fshatra kena vepruar, po në fshatrat me vijen e frontit më të madhin, ashta. U konë komandant i një batalion Adem Haxhosaj, komandant i batalionit tjetër u konë Brahim Mulliçaj, tani u konë komandant Gani Uka, u konë edhe njësia speciale në qatë rajon me ne, u konë edhe brigada 134 në pjesën e Ratishes, nuk ka pas qysh më konë ma shumë si 500. S'ka pas... Gjatë luftës si, a i ka rëndë njëherë me diskutu në fakt, se sa luftëtar ka pas zonë operative të Gjinë? Unë përdu me thonë dishka. Po ju jepet një statistik shumë interesant, në fakt, të ju referu statistika sot, pra, parafërsisht sa luftëtar, ose sa njerëz me push ndorë do të mund të përdhënin këto Gjakova, edhe moshën 16 vjeçë kom shti. Po, edhe moshën 16 edhe 17 vjeçë kom shti. Po, që doli dikon shif 7.000 persona. 70.000 persona nëse kishin morë pjesë gjithë në luftë. Po, 10% shqiptarëve me thonë që kanë luftu, i bjen 7.000 persona. I hoqëm grad, pra erdhën të shifra paka shumë. Ke shifre logjikshme. Sa ka pas gjatë luftës? Sa u folë, në fakt? Sa ka pas në regjistër se sa ushtari ka u që ka në zonën e Dugajgjinit? Leonard, në fillim ka pas tepër shumë luftetar, po apet nuk ka pas qysh me kalu shifrën 6-7.000. A di pse, po ta jep vesh një rast. Kur ra rafshi Dugajgjinit, edhe rreth 70% i ushtris u ik me Tahir Zemin. Një ndër ta, edhe unë jem tërhek që ata i na ik bashkë me do. Po unë jem këthy. Edhe me Tahirin në konë 2.000 ushtarë. Nëse 70% që jenë tërhek me to, i bjen edhe 600 ushtarë në tërhek që ata ka jenë konë 2.600. 7.000 jenë shumë. Po pezojmë që jenë 7.000. Po ja, pet jenë shumë. Po du mi o thonë dishka. Edhe qëto është begi interesant. 7 orë, 8 orë, 9 orë, 10 orë, 7 orë, 98, 8 orë, 98, 9 orë, 10 orë, janar, 99, shkurt, mars, prill, maj, qershor, në zonën Dugajgjinit nuk besoj që jenë konë kur ma shumë si 1.200-300 ushtarë. Peshti edhe brigadën 137 Gjakova që u konë në qytet. Peshti gjithë, nuk jenë konë ma shumë, për rreth 10 mujë. E në fillim të luftës, ka pas mobilizim tepër të madh, po ka pas mobilizim tepër të madh, po ka pas njerëz që kanë ka parë me asnjë sekond. Okej, edhe aty në jepja statusin e veteranit, po apet s'dalin përmi 7.000. Apo kupton, është tepër e madhe shifra 7.000. Çfarë më bëj tash? Qysh beson se mundën me dalë prej kësaj situate, ose a beson se në fakt prokuria është në gjendje mi dhonë rrugë kësaj çështje të pas parasysh ato që po shohim për çdo ditë se ajo çfarë ndodhi me zotin Niles Blakaj në fakt ke sinjal për gjithë prokurorët tjerë që guxojnë më marrë me këtë landë që nuk do ta kenë të lehtë. Pra nuk do ta kenë të lehtë ti pastrojnë këtë lista për faktin se ato lista jenë bo ashtu si jenë bo përmes njerëzve të fuqishëm dhe përmes parave. Pra, qysh mundëm na me arritë një proces ku lista e veteranëve, ose ata që do të gëzojnë statusin e veteranit, do të kenë përnderë që e kanë atë status, edhe do t'jenë
një mend meritor për atë pension që e marrën dhe atë nderim që e kanë për shoqënisë si veterani i luftës. Leja, unë përdu më të regu diçka. Zgjidhja është kështot, unë mendoj që është zgjidhje shumë e mirë. Shteti Kosovës duhet ja kriju një buxhet bejit mirë prokurorisë Kosovës. Prokuroria Kosovës duhet në rrit numrin e hetuesve edhe së bashku me policinë, ka njerëz zotën këtë vend që dojnë me bo shtetin, dojnë me rujt UÇK-n, dojnë me rujt historinë, dojnë me rujt gjakin e dëshmorëve. Edhe kur t'intervistohet se cili luftetar, veç e veç, ku ka qenë, thirrni edhe mu, cip ku e kon, me këni e kon, edhe cilën ka qenë pozita jote në luftë, për se cilin. Pi u garantoj që kjo pun këfillet. Kjo pun këfillet, se tani e ki përgjësin penale, tani e ki prokurorin për balë. Nuk e ki komandantin në kafa aty të thonë, bëni em në shkruja em në luftetar. Apo më kupton, nuk ka zgjidhje tjetër, vetëm një alternativë. Unë përdo më do thonë diçka. Unë ju bëj thirrje bashkë luftetarëve të mi, që është mirë tepër shumë me menu edhe për shokë tonë që si kena ma. Edhe për ato vujtjet tona. Është mirë me menu që na kena me dek tonë, edhe është mirë me loni UÇK-n të pastërt. Edhe na i nakon për me protestu kundër unë mikut, sepse unë miku u kon për me protestu kundër saj, se na ka bo padrejtësina tepër të mdoja, njëjtë edhe gjykata e Hagës, tepër shumë, njëjtë edhe Uleksi, tepër shumë, po tash nuk mujmë na me protestu edhe kundër prokurorisë shtetit tonë, se bim në hall me Zotin. A kina luftu na për me bo shtet? Na du të një për kraja shtetit tonë. Nuk mujmë na me luftu kundër prokurorisë shtetit tonë. Kush du të me në ratu tani këtë punë? Nëse prokurori nuk mundet neve me na zgjidh këtë problem, atëherë bjen gjykata, bjen sistemi i drejtësisë, edhe sistemi kur bjen sistemi i drejtësisë, i dim na që zgjidhen problemet. Thjesht, edhe herë po them, unë mendoj që po bëhet përpjekje në fakt për mi nxit veteranët në protesta, edhe për mi paralajmëru për shkak se protestat po bëhen për me qu një mesazh, pra për me qu një mesazh që mos shpërndin këto lista. Leni të shkatrohet historia. A keni informata ju që ka në fakt tentativa, ka pasur deklarata publike për disa shoqatave të luftës se do t'i nxjerrin njerëzit të protestojnë? Unë po du më të rregu veç diçka. T'jeni të bindën edhe herë pjo të foli që unë me bashkëluftetarët mi pavarësisht angazhime të mëdha, unë punoj rreth 14 orë në ditë, se i kam biznesin begit hapën, po beso ma njësan që birëm në ditë kam një komunikim me 2-3 bashkëluftetarët mi. Edhe ja 10 për tyre punojnë në kompanitë unë. T'jeni të bindën diçka që mbështetja e luftetarëve të vërtet, 90% shqiptare mbështesin prokurorinë e shtetit. Komandantat në këtë pikë janë pa besueshmëri, sepse ata i kanë bo, dikush i kanë nënshkru këta. Pra ti po beson që luftetarët e vërtet janë në anën e prokurorisë të kundër 100%. komandantave në këtë. Po që janë 17 veteranë të vërtet që kanë deklaru që le të na heton prokuroria dhe neve, veç li t'i pastron listat. Këta nuk thojnë, nuk e kërcënojnë prokurorinë e shtetit Kosovës. Ta thojnë që kina luftu për shtetin e Kosovës dhe për këtë prokurori. Le të na heton edhe neve, zbashku me veteranë të mashtrus. Jenë kryesisht Gjakovës ata? Kryesisht Gjakovës, po. Jenë shok tu që e keni nënshkru një kërkesë tillë drejtum prokurorisë. Unë s'kom nënshkru këtu se unë s'jam mo veteran as invalid i luftës të paktën. Ju keni heq dorën fakt publikisht, ndoshta prej të parëve. Po unë edhe kur kom heq dorën e kom potencu që unë nuk do të ndal na kurrë për me dëshmu kundër këtij fenomenit shkatërrues që është për shtetin e Kosovës. Ne nuk e kuptojmë nisan që na që kena luftu për Kosovën, na dëmtojmë buxhetin e shtetit Kosovës rreth 6 milion euro në muj. Me 6 milion euro në muj na kishim mujt mju rrit rrogat e veteranëve, kishim mujt mju rrit mju bë tarna më të mira familjeve dëshmorëve, kishim mujt mju shkollu fëmijët e dëshmorëve, fëmijët e veteranëve, edhe apet kishim tepru parë, ose kishim mujt me ndërtu në sistem të mirë edhe drejtësisë, edhe të arsimimit, edhe të shëndetësisë. Po na shkabojmë, na 6 milion euro ju japim njerëz, ata i dajnë me dikon. Ku me ditë ku me ta e pare? Shumë a mirë pare më konë në shtetë. Okej. Unë nuk kam pyetje tjera, në fakt e kena nis pa keq këtë emision, patëm plot probleme, nëse na ka ik diçka
i lirë me thonë se në ka ikë diçka pa u thonë gjatë këtij emisionit. Unë këtë çka do të thonë është që jap mbështetje të jashtëzakonshme prokurorisë shtetit të Kosovës, edhe i them që unë jam i gatshëm, jo vetëm unë, po edhe shumë shokët mi, me dëshmu për secilin veteran mashtrues, sepse kështu t'i pështojmë edhe komandantat. Se dhe komandantat besoma apet për përsëritin i sanë që komandantat tojnë na ju kina bo në herë një herë ju kina shtin në lista, tash ju heki shteti. Po ju la me ndorë apet komandantat, apet kanë mi bo. Okej. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kemi qenë me Adnan Krasniqin-Cipin, ju kërkojmë falje për problemet teknike që i kemi pas gjatë këtij emisioni. Bashkë shihemi nesër në Roma, natën e mirë.